jeni dakord që universitetit këthejnë në trek dhe dhja në mas? Jo! A jeni dakord të këthejnë në vjen në universitet? Jo! A jeni dakord që fondet publike të tajmë i disë universitetet është të nërore dhe atyre private? Jo! A jeni dakord që tari pas fundetore të rritet dhe studentit të këthejnë një të borqëri dhe i pas fundet të kajë rëstimit? A jeni dakord që universitetit të fondet më burokratikë të sa është sot? Jo!